para disa minutash kishte një fest në një shesh në Teheran për sulmin që u krye ndaj bazës amerikane në Katar. Pra populli iranian e themi kërkon hakmarrje për ndërhyrje që kanë kryer fuqitë të huaja në vendin e tyre. Sepse janë patriotë të vendit të tyre. Nga i bombardimi që pësoi radio televizionin shtetëror Iranit, pati të lënduar, pati të vrarë apo vetëm të plagosur? Cilët janë njoftim? Ishte të vrarë edhe të plagosur, sot u bë sulmi i fundit tek një nga godinat e radio televizionit shtetëror iranian. U godit prapë sot? Po, sot në mesditë, ishte në Teheran sot. Edhe disa vendet të tjera në Teheran, madje edhe rrugës ku po kthehesha, ndodhi dhe një shpërthim pranë pullës Milat, që ndodhet në qendër të Teheranit. Pra do më thënë, ju e dëgjoni aeroplanët izraelit që godasin, apo shikoni vetëm raketat dhe bombat që bjenë? Thjesht dëgjova zhurmat dhe shpërthimet. Shpërthimet. Pse ata gjojnë nga distanca shumë e largët.